Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Falënderojmë Allahun xhalla xhelalu, mirësitë dhe bekimet e Zotit qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. O Allahu Zot, na dhuro dije të dobishme, na mundëso vepra të mira. Sa të jemi gjallë, Zot na furnizon me furnizim të pastër të halal. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. O Allah, o Zot, na bëj dobi me atë që na ke mësuar, e na mëso atë që na bën dobi, edhe na shto vazhdimisht diturinë dhe urtësinë. Allahumma ij'al ma nata'allamuhu wa nu'allimuhu hujjatan lana la hujjatan alayna, shahidan lana la shahidan alayna, shafi'an lana indaka ya rabbil alamin. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. O Allahu Zot, bëje dijen që marrim dhe japim argument për ne, jo argument kundra nesh, dëshmi për ne, jo dëshmi kundra nesh. Bëje dijen që ne marrim dhe japim ndërmjetësim për ne ditën e gjykimit, atë ditë kur nuk do të ketë dobi për asgjë, vetëm se zemra që vjen në shëndetshme dhe e pastër. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka as-sawab fi al-qawli wal-amal. O Allahu Zot, na njeh me të vërtetën dhe na bëj pasues të vërtetës, na njeh me të kotën dhe na largo nga e kota. Atëherë po fillojmë inshallah taala me pyetjet të cilat edhe i kemi këtu të rezervuara. Po e fillojmë me pyetjen e parë për sot, thotë, disa nga argumentet që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguar i Zotit, dhe pse njerëzimi e ka për obligim të ndjek profetin sallallahu alaihi wasallam, pra profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe jo pejgamberët e tjerë që kanë kaluar më herët. Çdo profet që ka ardhur ka shfuqizuar profetin pararendës. Nuk e ka mohuar profetin pararendës, po e ka shfuqizuar profetin pararendës. Kështu që me ardhin e pejgamberit alayhi salatu wassalam shfuqizohet ligji, libri, dhe çfarë ka ardhur me të ndonjë pejgamber përpara tij, dhe njerëzimi mbar obligohet për ta ndjekur profetin sallallahu alaihi wasallam. Njerëzimi mbar obligohet për të ndjekur profetin sallallahu alaihi wasallam, se Zoti thot në Kur'an: "Wa ma arsalnaka illa lin-nasi kafatan bashiran wa nadhira." Ty, o Muhammed, të kemi dërguar si profet për mbar njerëzimin, këshillues, qortues. Argumentet pse pejgamberi alayhis salam ishte profet, ose si mund të argumentojmë ne si musliman që profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam me të vërtetë ka qenë pejgamber i Zotit. Argumentet për këtë janë shumë. Ne do të ndalemi në disa prej këtyre argumentave. 1. Jeta e tij. Merr dhe studioje jetën e tij nga fillimi deri në fund. Dhe ti do të kuptosh se nuk ke të bësh me njëri të zakonshëm, por ke të bësh me njëri i cili ka kontakte me qiellin, ka kontakte me Zotin, ka shpallje, inspirim dhe revelat nga Zoti. Jeta e tij është mrekulli. Jeta e tij ishte mrekulli, sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye çdo fjalë e tij ka qenë e qelluar me vend, çdo qëndrim, çdo vendim, çdo sjellje e tij ka qenë e qelluar me vend. Mënyra se si u rrit, mënyra se si u zhvillua, mënyra se si erdhi shpallja, mënyra se si u përball me popullin e tij, mënyra se si e mohuan dhe deshën ta ekzekutojnë emigrimi i tij dhe pastaj triumfi me popullin e tij, triumfi i fesë me cilën ai erdhi nga Zoti i gjithësisë, nuk ka dyshim se kanë qenë
një argument shumë i fortë dhe i fuqishëm se pejgamberi alayhis salam ka qenë pejgamber dhe i dërguar i Zotit. Pra jeta e tij është një për argumentave më të fortë, jeta e tij në burimet e saj të sakta është argument shumë i fortë për të kuptuar se këtë bësh një profet me një pejgamber. Profecit për të nga profetët e mëhershëm ose profecit për të në librat e mëhershëm. Profetët e mëhershëm e kanë përmendur pejgamberin alayhis salam ose drejt për drejt ose në formë të jo të drejt për drejt. Domethënë e kanë përmendur direkt ose indirekt. Është përmendur në librat e mëhershëm dhe është përmendur domethënë nga pejgamberët që kanë qenë përpara tij. Për këtë arsye edhe sot e kësaj dite në librat që fetë dhe besimet e tjera i referohen, ka pasazhe të vërteta dhe ndër këto pasazhe të vërteta janë dhe pasazhet të cilat flasin për profecinë në Mekë, në Arabinë Saudite, sot që i thonë Arabia Saudite, për profecinë në malet e Mekës, për profecinë në bijt e Ismailit, për profecinë në profetin e fundit i cili do të flasë në emrin e Zotit, sa herë që të thotë diçka do të përmendë emrin e Zotit, aq që ne i themi Bismillahirrahmanirrahim. Për profetin e fundit i cili është shumë i ngjashëm me Musain, për profetin e fundit i cili do të vijë si dhuratë nga Zoti, siç ka ndodhur me Isain alayhis salam, i cili ka thënë, unë do të shkoj tek Zoti, pra do të ngrihem në qiell, dhe Zoti do të sjellë si dhuratë njerëzimin të falëndëruarin, që i thonë në gjuhën arabe Muhammedin ose Ahmedin, dhe në greqishtën e vjetër Periklitos. Dikush tha pse ju e përmendni gjithmonë greqishtën e vjetër kur përmendni përkthimin e fjalës Muhammed ose përkthimin e fjalës Ahmed, sepse në greqishtën e vjetër kjo fjalë do thotë Ahmed, unë do shkoj tek Zoti im, dhe Zoti im do t'ju sjell Periklitos, të falëndëruarin, të shumë lavdëruarin, Muhammed, Ahmed. Po pse e përmendin greqishtën e vjetër? Sepse librat e tyre kanë kaluar një kalvar përkthimesh, dhe përkthimi i fundit dhe, si më thënë, vula e përkthimeve të librave të shenjtë të mëhershëm është greqishtja e vjetër. Nga greqishtja e vjetër pastaj janë përkthyer në gjitha gjuhët e botës. Nga greqishtja e vjetër në greqishtën e re dhe nga greqishtja e re në të gjitha gjuhët e botës. Qartë? Pra kemi hebraishtën, kemi latinishtën, kemi greqishtën e vjetër, pastaj kemi nga greqishtja e vjetër në greqishtën e re, pastaj nga greqishtja e re në të gjitha gjuhët e botës janë sot. Dhe në greqishtën e vjetër përmendet pikërisht Periklitos, ndërsa në greqishtën e re nuk është përkthyer me Periklitos, por është përkthyer ngushëlluesin. Unë do të shkoj tek Zoti dhe Zoti mbas meje do të sjellë ngushëlluesin. Në origjinal është të shumë lavdëruarin ose të shumë falëndëruarin. Dhe nga i shumë falëndëruar ose nga i shumë lavdëruar, që është emri Muhammed, po përkthehet në çdo gjuhë të botës, është përkthyer në ngushëllues. A kemi argumentat tjera ne muslimanët se profeti sallallahu alajhi wasallam është profet? Po, shpallja që solli nga Zoti i gjithësisë, Kurani është argument. Se profeti Muhammed sallallahu alajhi wasallam ka qenë pejgamber i Zotit. Po pse? Mrekullitë, profecitë që përmban te Kurani nuk ka dyshim se tregojnë se ka të bëjë ai që e ka folur këtë Kur'an me Zotin e gjithësisë. A ka argument tjetër që mund të argumentojmë si fakt fort se Muhamedi alayhis salam ka qenë
profet, po, mrekullit e përmendura në librin që i është zbritur dhe mrekullit në fjalët e tij. A ka argument tjetër? Po, profecit e përmendura në librin e Kuranit, pra në librin e Zotit, dhe profecit e përmendura në fjalët e tij. Triumfi i tij dhe i besimit të tij është një argument tjetër, plus që kemi të bëjmë me një profet, kemi të bëjmë me një pejgamber dhe nuk kemi të bëjmë me njëri të zakonshëm dhe njëri të thjesht. Thot, pse njerëzimi është i obliguar të ndjeki profetin e fundit? E përmendëm përgjigjen fillim fare, sepse në momentin që vjen një profet, shfuqizohet profeti para rendës. Ashtu siç obligoheshin njerëzit në kohën e Jezusit, Isait a.s. të pasonin Jezusin dhe të shkëputeshin nga mësimet e Mojsiut, Musait a.s. Në të njëjtën mënyrë obligohet njerëzimi mbar me ardhin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam të shkëputen nga mësimet, nga ligjet e ardhura më herët dhe të ndjekin ligjet e profetit fundit. Dhe kjo është normale dhe logjike, sepse nuk mund funksionojnë dy ligje në të njëjtën kohë si të vërteta. Nuk mund funksionojnë në të njëjtën kohë dy ligje si të vërteta. Është njësoj se kur të vish sot dhe të thot dikush, kur shkon në gjykat për të gjykuar për një çështje të kodit penal, për shembull, thotë unë nuk pranoj të gjykohem me ligjin e sotëm, po unë duhet të gjykohem me ligjin që ka qenë kohën e mbretit Zog. Faktikisht, ka pas ligj dhe kushtetut në atë kohë apo jo? Ka pas. A mund të thotë njeriu sot që unë duhet të gjykohem me ligjet e mbretit Zog? Themi jo. Ka qenë, e mohon kush se ka qenë, ka ekzistu, se mohon kush. Po që ka pas ligje në atë kohë, se mohon kush. Pse ne nuk e mohojmë ekzistencën e mbretit Zog, dhe pse ne nuk e mohojmë ekzistencën e ligjit dhe të kushtetutës në kohën e mbretit Zog, kjo nuk do të thotë që edhe sot duhet të ecim me ato ligje. Pse ne i pranojmë pejgamberët e mëhershëm, i duam pejgamberët e mëhershëm, besojmë në pejgamberët e mëhershëm dhe nuk quhesh musliman dhe besimtar, po nuk i pranove dhe po nuk i besove pejgamberët e mëhershëm, kjo nuk do të thotë se obligohemi që t'i ndjekim, sepse me ardhin e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam shfuqizohen të gjithë dhe ne obligohemi të ndjekim Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Dhe kjo nuk është çështje, si më thon, e lënë, po është çështje e përcaktuar në Kur'an. Ka thënë Zoti në Kur'an, inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Feja e pranuar tek Allahu është Islami. Wa man yabtaghi ghayra al-Islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fi al-akhirati min al-khasirin. Cili do të ndjek fe dhe besim tjetër përveç Islamit, Allahu nuk ka për t'ia pranuar. Dhe në botën tjetër do të jetë për të humburve. Bëhet fjalë për ata njerëz që ju ka ardhur e vërteta, e kanë kuptuar të vërtetën dhe s'kan pas në raport me kuptimin e të vërtetës kur farë më dyshje dhe dyshime dhe dileme, më pas e kanë mohuar të vërtetën, se kanë pranuar, atëherë këta njerëz në botën tjetër do ta kenë punën pisë. Sepse këtë e thot Zoti në Kur'an, që nuk është fjala ime. Kjo është fjala e Zotit në Kur'an. Ka thënë pejgamberi alayhis salam, "Wallahi la yasma'u bi yahudiyyun wala nasrani, thumma la yu'minu bi illa dakhala an-nar." Pasha Allahun që ka ndorë shpirtin tim, nuk ka njeri mbi sipërfaqen e tokës, kushdo qoftë dhe çfarëdo feje qoftë, hebre apo i krishterë, që dëgjon për fenë dhe besimin islam, për atë që mua Allahu më solli, pra Kur'anin, feja, besimi, rregullat e tjera, dëgjon për profecinë e pejgamberit alayhis salatu wasallam, dhe më pas nuk e pranon, nuk e beson,
vetëm se ky njeri do të jetë lënd e zjarrit xhehenemit. Nëse e dëgjon, nëse i vjen pra informacioni, nëse e kupton dhe nuk ka mes tij dhe kuptimit të vërtetës asnjë lloj pengese. Kështu që kjo është logjike dhe kjo është normale, kështu funksionon. Për këtë arsye nuk mund të pranoj Zoti, me ardhin e profetit fundit, me ardhin e Muhamedit alayhis salam, asgjë tjetër vetëm se atë që solli profeti sallallahu alaihi wasallam. Dhe një arsye plus është fakti se ajo që erdhi me të pejgamberin alayhi salatu wasalam është një fe që ka mbet e pandryshuar, e ruajtur si ditën që e ka zbrit Zoti i gjithësisë. Pasi në këtë fe nuk ka hapësirë për të futur njerëzit duart e tyre në tekstet e shenjta. S'ka hapësirë. Kurani është i ruajtur, Kurani është i paprekshëm, fjalët e pejgamberit alayhis salam janë të ruajtura, hadithet e pejgamberit alayhis salam, kështu që nuk ka hapësirë ku të fusësh diçka apo të nxjerrësh diçka. Për këtë arsye nuk ka ndodhur ndonjëherë brenda Islamit që të ketë 2 Kur'an ose 2 sure, ose këta muslimanët e Afrikës kanë një Kur'an me një version krejt ndryshe nga muslimanët e Evropës apo nga muslimanët e Azisë apo nga muslimanët e Amerikës. S'ka lidhje. Kur'ani është kudo njësoj. Kur'ani është kudo njësoj. Dhe ky Kur'an është ruajtur prej 15 shekush dhe ruhet edhe sot e kësaj dite. Pra nuk ka 2 versione të Kur'anit, ashtu siç ndodh me të tjerët. Versioni, Bibla e këtyre, ungjit, ky ungjilli me këtë ungjillin, brenda një dhjate. S'mund të ndodhë në Islam. Islam ka një version. Nuk ka version të Ebu Bekrit, nuk ka version të Omerit, nuk ka version të Fatimës, nuk ka. Tregohet se njëri prej njerëzve që ishin jashtë Islamit debaton me Abu Daud al-Dhahiriun. Abu Daud al-Dhahiri ka qenë njëri që ka themeluar një shkollë juridike, por nuk është se ka pas ndonjë pranim, siç ka pas pranim në ummet shkolla Hanefie, shkolla Shafiie, shkolla Malikie dhe shkolla Hanbelie. Mirë pa i themeloi një mëdhëb në vete, të fortë, fuqishëm, pavarësisht se kishte disa shkarje, po ishte interesant në mënyrë se si e trajtonte situatën dhe se si interpretonte ligjin islam. Ka pas një herë, thot, një debat në kohën e vet, bëhet fjalë në kohën e Ibn Hazmit. Thot, ka pas një herë debat me disa të krishterë ose hebrej të kohës tij, se dialogu ndërfetar lëre çfarë trumpetohet sot, që arritje e madhe, çudi e madhe në Shqipëri ka në Islam, dialogu ndërfetar dhe bashkëtesa ndërfetare është në Kur'an. S'ka nevojë me na mësu kush. Janë ulur njerëz dhe kanë debatuar për Kur'anin dhe ndër të tjera Ibn Hazm ju ka thënë në debat që dëgjon, ne nuk jemi si ju keni disa versione, çdo medhheb tek ju, çdo shkollë ka versionin e vet të librit të shenjtë, ndërsa tek ne muslimanët kudo që të shkosh një version ka. I ka thënë ai përballë, jo thotë edhe ju keni 2 versione të Kur'anit. Ka thënë si? Ka thënë shiat kanë versionin e tyre, Kur'anin e Fatimës, ndërsa ju muslimanët, ndërsa ju keni versionin tuaj të Kur'anit. Ky Kur'ani që ju thonë është i pandryshueshëm. Ibn Hazmi i tha një fjali që mbeti në histori. Tha, unë po flas për Kur'anin brenda muslimanëve. Kur'ani brenda muslimanëve është një. Ndërsa Rafidit që ti përmende, që kanë Kur'anin e Fatimës, këto nuk janë brenda muslimanëve. Nuk flasim për ata që janë jashtë Islamit. Nuk janë pjesë e jona.
Një vëlla musliman më ka thënë që të pyes sepse i është ofruar një punë në anije dhe ai do të jetë në Lundrin vazhdimisht. Si bëhet çështja e xumas në këtë rast? Në këtë rast njeriu nuk e ka për obligim xuman. Në këtë rast njeriu nuk e ka për obligim xuman sepse është udhëtar dhe udhëtari nuk e ka për obligim faljen e xumas. Kështu që ky obligohet që në kohën e drekës të fali ditën e xuma drekën dhe jo namazin e xumas. Ky 2 rekat do të fali si gjithë muslimanët kudo që janë në botë, po ky do ta fali me niyetin drek dhe jo me niyetin xuma. Vetëm në një rast obligohet personi i tillë që nëse është afër dhe ka mundësi të zbresi, atëherë obligohet që të përgjigjet nëse është dhe se ka kap rregulli i udhëtimit. Ama nëse është në udhëtim dhe të hapur në oqean dhe udhëtimi i tij zgjat me muaj të tërë për shkak të punës, për shkak të tregtisë, për shkak të përgatitjeve ushtarake që mund të ketë etj, atëherë në këtë rast quhet udhëtar dhe nuk e ka për obligim faljen e xumas. Një person ka filluar të fali namazin dhe përpara se të fillojë të kuptojë fen dhe të fali namaz, ka pas grumbulluar një sasi të mëdha parash, para se të udhëzohet. A lejohet që këto para ti përdori për mirë apo të shkojnë në haxh e tjerë? Themi po. Sepse njeriu në momentin që pendohet, atëherë sido që t'jenë fituar këto para, ato kthehen në halal për personin. Ndërkohë që këtu s'përmendet, pra këtu nuk thotë që i ka fituar në haram para, thotë ka fituar për para, dhe nuk e specifikon që më thënë i ka fituar këto para në haram. Se ka fituar para për para, çfarë problemi ka? Nëse i ka fituar në haram dhe është penduar, çfarë ka fituar? Kthehet në halal. Argumenti për këtë kemi sa të dush transmetime të sakta se sahabët, shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, bëheshin musliman megjithëse kanë qenë marrë me harame. Dhe nuk i ka thënë asnjëri Islami dorëzoni paret, se paret i keni në kohën e xahiliyetit, ose këto pare i keni fituar me haram. Bëhej musliman njeriu, mbaroi historia, ashtu siç është dhe vazhdonte jetën e tij si musliman. Punoj si infermier në shtëpinë e të moshuarve dhe bëj matit në tensionit arterial. Donjëherë nuk ja them vlerat reale sepse kjo mund t'i shqetësojë më shumë dhe mund ta carohen më tepër. Besnikëria e mjekut ose infermierit është e kërkuar, që do thotë duhet ta njoftojë të smurin për të vërtetën. Sepse fshehja e të vërtetës nga i smuri mund të shojnë problemet më mëdha. Për shembull, njeriu mund të ketë një problem i cili mund të jetë sebeb që të pendohet tek Zoti, të kërkojë hallallikun, të tregojë borxhet, të lejë amanetet etj. Ndërkohë që njerëzit e marrin me shpresa dhe gjithë e gënjejnë, i thonë se ke infeksion. Ndërkohë që gjithë e dinë që për shembull doktoratura ka thënë ky njeri nuk i shtyn për shembull le të themi 2 muaj. Ndërkohë që gjithë kushdo që e vjen dhe e takon doktorët, infermierët, familja, gjithë thonë se ke infeksion, do të kalojë infeksioni. Ndërkohë që ditët kanë filluar duke ikë mbrapsht. Ka filluar numërimi mbrapsht 30, 29, 28 e kështu me radhë. Kurse për rastin fjalë, nëse bëhet fjalë për diçka të vogël dhe mendja e personit bëhet merak dhe mund të shkaktojë shqetësime,
atëherë në këtë rast nuk ka problem, dhe këtë gjë e mat doktori specialist. Edhe në rastin e sëmundjeve të tjera, nëse më të vërtet mendohet që po t'i tregohet sëmundja, ai mund të kalojnë problemet më dha, atëherë gjehet një mënyrë më e butë për t'ju treguar dhe nuk i tregohet e vërteta direkt, sepse më të vërtet mund të shkaktojë një dëm më të madh. Me të vërtet mund të shkaktojë një dëm më të madh. Por se ai që kemi parë, domethënë dhe dëgjuar në vendet e zhvilluara është se i smuri njoftohet drejt për drejt me situatën që ka. Njoftohet dhe vjet ndjeni për problemet dhe për situatën që ai ka. Cili është dallimi mes xhindëve dhe shejtanëve? Ka thënë Zoti Xhelaluhu illa iblis kana min al-jinn. Përveç djallit, djalli ishte prej xhinëve. Djalli është shejtani, pra shejtani është prej xhinëve. Xhinët është raca, është, si më thënë, soj, lloj. Se xhinët janë dy grupe. Xhin që janë djaj dhe shejtan, që janë apostafat kriju për këtë punë, dhe xhin të cilët funksionojnë në jetën e tyre normale, që edhe mund të kthehen në djaj, po edhe mund të vazhdojnë jetën e tyre normalisht. I pari i njerëzve është Ademi dhe i pari i xhinëve është Elxhan ose Iblisi. Ka dy interpretime. Dhe pastaj prej tij ka dalë një racë që janë gjithë shejtan dhe raca tjetër që janë njerëzit që janë xhinët normal, që janë xhinët normal. Si më thon Iblisi kur është shtuar me dy deg. Një deg është deg vetëm shejtan dhe një deg është deg vetëm xhin të zakonshëm. Me po raca është e njëjtë. Pra nuk ka dy lloje të ndryshme në krijim. Nuk ka shejtan edhe xhin. Krijimi është një, xhin. Këto xhinët ndahen në dy grupe, xhin normal, si njerëzit normal, dhe xhinët shejtan që janë apostafat të krijuar për shejtanlik, për dreqni. Si puna e njerëzve, edhe njerëzit ndahen në dy grupe, njerëz normal dhe shejtan njerëz. Ka disa njerëz që janë tamam shejtan, vetëm se hapi, bë muhabet, po të menduar në kurthe, në intriga, në smirë dhe në haset është, ndoshta edhe shejtanët vinë marrin mësim tek ai mçeftas. Ose edhe shejtanët ndoshta habiten sa mirë dit i intrigoj gjërat. Më thonë dhe shejtanët ndoshta i lën pa mend. Mentor për shejtanët e vegjël. Mentor, profesor, doktorature, se profesor në atë të masterit. I jep temat dhe ata i zhvillojnë vetë. A ka ndonjë ndikim nëse i përmendim shpesh në bisedat tona? Asnjë lloj ndikimi nuk ka. Nëse ne i përmendim me kuptimin e frikës prej tyre, me kuptimin e çudisë, me botën e tyre etj, normalisht që ata sinjalizojnë njëri tjetrin që këta njerëz po merren me ne. Dhe normalisht i hap rrugë vetes dhe i hap, si më thon, një botë ngacmimi vetvetes. Kështu që ata përmenden kur është e nevojshme për të seruar gjët, po të bëhen muhabetet tona dhe bisedat tona, xhin mjes, xhin drek, xhin masdreke, xhin dark dhe xhin përpara gjumit, normalisht ti je duke i thirrë xhin. Kështu që duhet të qenë të kujdesshëm dhe nuk ka pse ne ta kthejmë. Ama përmendja aty nuk do të thotë se ndikohemi për tyre apo do të na dëmtojnë apo do të na bëjnë diçka, po edhe përmendja kot, sikur aq shumë sa më përmend xhin, sikur përmendej Allahu,
do kishin fituar xhenetin me kohë. Kështu që nuk ka pse më përmend xhindët, po përmendet Zoti. Nëse është për të sqaruar diçka, për të komentuar diçka, çfarë është thënë, si është thënë, cili është interpretimi i Islamit për këtë mesele që ka të bëjë me xhindët e tjerë, atëherë nuk ka asnjë lloj problemi. Sunetet e drekës, si është më e mira që të falen? Sunetet e drekës janë 4. Për këtë ka një mendim, që janë 4. Mënyra e faljes ka 3 mendime. Një mendim që thot 2 nga 2, pra 2 selam, 2 selam. Dhe kjo është më e mira. Një mendim që thot 4 me një selam pa ulje në mes. Dhe ky është një mendim që ashtu i fortë dhe i pranuar. Dhe kemi një mendim tjetër që thot 2 tehiyat 2. Edhe ky është mendim i pranuar, pasi është një nga mëdhëbet e Islamit që e ka këtë mendim. Nëse duam falim synete apo nafile, a thirret ezan ose ikamet? Ezani thirret kur hyn koha e farzit. Ikameti thirret kur hyn koha për të falur farzin. Pra ezan do thot thirrja e cila njofton hyrjen e kohës së një namazi. Ikamet do thot thirrja e cila njofton momentin e faljes së farzit. Ezan ka hyrë koha. Ikamet do të falet farzi. Ndërsa sunetet dhe nafilet nuk kanë nevojë as për ezan, as për ikamet. Kur ke pasiguri apo dyshime për një situatë të caktuar, është më mirë ti shpresh apo të heshtësh? Jo, kur ti nuk je i sigurt, duhet heshtësh. Po edhe nëse je i sigurt, nëse nuk është e nevojshme, prap duhet heshtësh. Kemi parë disa njerëz që kur marrin tekbir i vendosin duart ose pra prekin thot butat e veshëve. A është e saktë kjo? Yarhamukallah. Kur merr tekbiri fillestar, njeriu ka mundësi të bëjë një nga format e mëposhtme. Ti ngrej duart deri tek supet, të thot Allahu Akbar. Mënyra e dytë, ti ngrej gishtat e vegjël deri tek supet. Këtu. Allahu Akbar. Atë kjo është e saktë, atë lidhet namaz. Kemi një formë tjetër që është ngritja e durve deri tek butat e veshëve, pra në këtë mënyrë, paralel. Allahu Akbar. S'ka se problem. Dhe kemi një mënyrë që përmendet mëdhëbin Hanefi, që është ngritja e durve duke i prek butat e veshëve. Edhe kjo e fundit është e pranuar, përderisa është një nga mëdhëbet e Islamit që e thot, është e pranuar. Mirë, po ato mënyrat e para të gjitha kanë hadith të saktë. Ndërsa mënyra e fundit ka interpretim hadithi. Mënyra e fundit ka interpretim, nuk është se ka transmetim që e cilëson preku me prekje, por se interpretimi ana gjuhësore arabe mund të përkthehet ose mund të komentohet me prekje. Kështu që mëdhëbi që ka këtë mendim, pra është diçka e pranuar, Cili është orari më i përshtatshëm për të bërë dua natën? Orari më i përshtatshëm për të bërë dua natën është koha kur Zoti i gjithësisë zbret në qiellin e dynjas. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë: "Idha baqiya thuluthu al-akhir min al-layl, fa inna Allah tabaraka ta'ala yanzilu ila sama'i ad-dunya." Në momentin që mbetet prej natës 1/3 e fundit, Zoti i gjithësisë zbret në qiellin e dynjas. فيقول هل من داع فاستجيب له وهل من سائل فأعطيه له وهل من مستغفر فأغفر له. Dhe Zoti i gjithësisë në ato momente fton njerëzit duke thënë: a ka ndonjë që do të bëj dua, ti përgjigjem duas së tij? A ka ndonjë njeri që ka ndonjë kërkesë, ti përgjigjem kërkesës së tij? A ka ndonjë njeri që ka ndonjë dëshirë, ti përgjigjem dëshirës së tij? A ka ndonjë njeri që kërkon falje prej meje, ti jap faljen time atij? Dhe kjo ndodh çdo natë derisa të
dalë drita e agimit. Provoje ta kuptosh vërtetësinë e këtij hadithi. Kur fillon 1/3 e fundit e natës, ndahet nata në 3 pjesë, nga perëndimi i diellit deri në agim. Ndahet në 3 pjesë, 1/3 e fundit quhet 1/3 e fundit e natës. Kur është problemi më i madh për besimtarin nëse vjen në xhami me një mjet, automjet apo vjen në këmbë? Nuk ka dyshim se shpërblimi më i madh është ecra në këmbë. S'ka dyshim për këtë. Mirë, po nëse ecra në këmbë e pezullon nga punë të tjera, nga kohë të tjera, nga angazhime të tjera, themi jo, përdor biçikletë, motor, makinë, çfarë dush. Ama nëse i ka kohën, nëse i ka mundësitë, nëse i ka kushtet, më mirë është e ecra në këmbë, sepse çdo hap që ti hedh të shkruhet një sevap. Çdo hap që ti hedh të fshihet një gjuna. Kështu që shpërblimi është shumë i madh kur njeriu ecën me këmbët e tij. Ose siç është përmend në hadithin e një fisi në kohën e pejgamberit alayhis salam, e kanë pas shtëpinë shumë larg xhamisë pejgamberit alayhis salam, në afër kodrës së Uhudit. Dhe ata vinin nga Uhudi në xhamin e pejgamberit alayhis salam për të fal namaz, që i bjerë në kohën e sotme esnin afërsisht 1 orë e pak, 1 orë e çarek. Dhe ata një ditë prej ditëve menduan që të shpërngulen nga Uhudi tek rrethinat e Uhudit dhe të binin me shtëpi afër xhamisë pejgamberit alayhis salam. E mori vesh këtë pejgamberi alayhis salam dhe ju tha: "Qëndroni atje ku jeni, se Zoti ju shkruan sevapet e ecjes." Se Zoti ju shkruan sevapet e ecjes. Cila është tradita fetare në bërjen e një varri. Një varr në traditën fetare islame duhet të jetë shumë i thjeshtë, që do të thotë një varr i mbuluar me dhe një shenjë të koka dhe një shenjë të këmbët, me kaq ka mbaruar gjithçka. Dhe kjo është më e mira. Kjo është më e mira. Por në kohë si këto kohë ku njerëzit dhe fitnet, dhe sprovat, dhe interpretimet, dhe debatet e tjera, mundet, kanë thënë dietarët, që tolerohet me një bordur që i bëhet varrit, ka 4 anët, një bordur që mos jetë më lart se një plumb, dhe i bëhet një bordur, nuk ka problem, mund të jetë bordur gurësh, mund të jetë bordur mermeri, mund të jetë bordur betoni, mund të jetë bordur plisash, mund të jetë bordur gurësh që vendosen gurët, dhe vendoset një shenjë tek koka dhe një shenjë tek këmbët. Nëse muslimani përballet me situata të tilla që interpretimet dhe problemet mund të jenë, atëherë mund të shkohet deri tek edhe një emërtim, emër mbi emër, tek një pllakë vendosur tek koka e vdekurit, në mënyrë që të dihet që këtu është varri i filanit dhe kaq. Megjithse kjo faktikisht nuk është e pëlqyer as e këshilluar. Po flasim për këto kohë si këto kohë ku një musliman i cili ka kuptuar fen mund të ketë përplasje të mëdha me njerëz të cilët nuk e konceptojnë këtë gjë, mund të shkojë puna deri këtu edhe jo më shumë. Pse në fen tonë disa lloje muzike janë të ndaluara dhe disa tjera janë të lejuara? S'ka, në fen tonë janë të gjitha njësoj. Vetëm dajra, me i ra dajres, gratë, për bajram ose për dasëm lejohet, kaq. Gratë, kushti i parë, kushti i dytë, të jetë bajram ose dasëm, gra, bajram dasëm,
Kushti i tretë, dajre. Po do të thotë në po ne kemi parë disa muslimanë që i bin dajres. Le të bin dajres, ata Zoti u zoft, se me i ra dajres nuk është pjesë e Islamit. Me i ra dajres nuk është pjesë e Islamit. Me adhuru Zotin të i ra dajres, daha nuk është pjesë e Islamit. Me bo dhikër të i ra dajres, s'ka lidhje me fejnë Allahu xhallal xhelaluhu. Me thonë vjersha dhe poezi, ku i kërkohet ndihmë të vdekurve, të i ra dajres, kjo është shirk, Zotin e ruaj. Ne nuk themi se këta që e bëjnë këtë punë janë idhujtar, as nuk themi që këta që e bëjnë këtë punë janë qafira, nuk e themi këtë, as nuk themi që janë të dalë prej feje, nuk e themi këtë, po themi janë bidatçi, në këtë pikë janë bidatçi dhe janë të devijuar, në këtë pikë janë të devijuar, sepse ata nuk e kuptojnë se çfarë po bëjnë. Dhe e dyta kanë një arsyetim, simas atyne, e kanë një lloj arsyetimi që etj. Po faktikisht kjo nuk lejohet në Islam. Se nuk janë femra, nuk është bajram, nuk është dasëm, që të thoshim është halal. Ku e ke patin fejnë islame në një vend të vetëm, që thuhet adhurohet Allahu duke i ra dajres, në një vend vetëm, dhe unë zbes për Zotin e Madh, në një vend të vetëm thuhet në një tekst Kurani ose në një tekst Suneti që Allahu adhurohet duke i rënë dajres, të vëllezër na falni se kena gabuar. Ç'është problemi? Në një vend të vetëm thuhet në fen tonë që përmendet Allahu duke i ra dajres, në një vend vetëm. Allahu përmendet duke i rënë dajres. Pejgamberi i binte dajres, Astagfirullah. Pejgamberi sa kur adhuronte Allahun ose kur bonte dhikr i binte dajres, po ta sjelli këtë dorëzohen pasha Allahut. Dorëzohen thon po, kështu që e ka vërtetë Zoti na fal. Sikur një argument vetëm, një. I dobët se të sakët nuk ka, po edhe i dobët i marum i çal tjetë argumenti me paterica ose me karrocë. Që pejgamberi sa kur adhuronte Allahun i binte dajres, apo shokët e tij i binin dajres, apo kur përmendte Allahun i binte dajres. Apo tunej, apo shkunej, apo kërcente kur adhuronte Allahun, apo kur përmendte Allahun. Pasha Zotin e Madh, që s'ka Zot tjetër veç Tij. Sikur të ngjiten qiellin e 7 dhe të zbresin prap. Dhe sikur të shkojnë në tokën e 7 dhe të ngjiten prap, vallahi billahi nuk kanë përgjigjet në fenë e Allahut. Çerek argumenti. Çerek hadithi që Allahu adhurohet duke i ra dajres, Allahu përmendet duke i ra dajres, apo më keq akoma, duke i ra dajres, duke u tun, duke u shkun dhe duke thonë poezi ku i kërkohet ndihmë të vdekurve. Allahu na ruaj. Po mirë të thotë në njënë gjithë këto gjëra, si ka mundësi që këto prapë të quhen musliman? Themi prapë janë musliman. Sepse ata nuk e dinë se çfarë janë duke bë. Ata nuk e dinë se çfarë janë duke bë. Dhe për gjërat më të bukura që përmendet në situata të tilla, është një fjalë që ka thonë Sheikhul Islam Ibn Taymija, Zoti më mëshiroft. Kur e kanë pyet për një fjalë që dilte nga një grup i humbur X, ka thonë kjo fjalë është kufër. Kjo fjalë është kufër. I kanë thonë Ibn Taymijës, pa i bë qafira ti këta? Ka thonë jo. Po ka thonë si ka mundësi kjo fjalë është kufër dhe ti thu këta janë qafira. Dëgjoj përgjigjen. Edhe un kam qejf që këtë përgjigje ta mësojmë përmend çdo ditë. Qala law qultu bi qawlihim lakafartu. Po ta kisha thonë unë fjallën e atyne, unë do t'isha boj qafir. Lau kultu bi qaulihim lakafartu. Po ta kisha thonë unë fjallën e atyne, unë do t'kisha dalë prej feje, se unë e di se ç'do thotë kjo fjallë. Dhe unë s'kam asnjë lloj arsyetimi fetar për ta thonë këtë fjallë. E qartë? Pa, ne edhe pse themi nuk bën, edhe pse themi kjo është bidat, edhe pse themi kjo është shumë e rëndë, po ne themi ata janë prapë vëllezërit tanë, thjesht kanë bërë
shkarje, një deviacion tepër të rrezikshëm, i cili nuk bën gjë tjetër vetëm si hap rrugën i dhujtarisë, shirkut. Pavarësisht se këta janë të paditur në atë që bëjnë, të arsyetuar me atë budallikun e tyre, për cilin s'ka argument as nga feja, as nga Kurani, as nga Suneti, as nga sahabët dhe as gjë prej gjëje. Sa kohë kemi? Nëse njëri do ta mbyllë llogarinë e tij bankare, e cila në origjinë është me interes, për të hapur një llogari tjetër e cila do të jetë pa interes, çfarë të bëjë me interesat e marra nga mbyllja e llogarisë parë? Merren këto para, që janë interesat e llogarisë parë, dhe përdoren për interesat përgjithshme të Islamit dhe të muslimanëve, siç janë banjët e xhamive, për pastrimin e xhamive, mund të jetë për rrugët, mund të jetë për trotuarët, mund të jetë për ura, mund të jetë për rregullim rrugësh e kështu me radhë. Por se muslimanët nuk e lejohet që të ketë një llogari bankare me interes. Po si ja bën? Qysh në fillim kur shkon të hapi një llogari bankare e përcakton pa interes dhe e bën rrjedhse, nuk e bën depozituese. Nuk e bën depozituese, po e bën rrjedhse në mënyrë që të ketë mundësi të tërheqë kur doj dhe nuk kanë to interes. Përkundrazi, nëse hapën një llogari e tillë, ti je obliguar të paguash diçka për bankën dhe nuk ka asnjë lloj problemi sepse është pagesë për shërbimin. Kur falemi duhet ta këndojmë apo ta recitojmë Kur'anin? Po unë dua ta pyesja personin se ku është dallimi mes recitimit edhe këndimit. Kur'ani në namaz lexohet me melodi. Nëse ky lexim me melodi tek pyetësi quhet recitim, Kur'ani në namaz recitohet. Nëse ky lexim me melodi tek pyetësi quhet këndim, Kur'ani në namaz këndohet. Qartë? Ka dallim në gjuhën shqipe mes recitimit dhe këndimit? Vjershat recitohen, po këngët kënohen. Poezit recitohen. E rëndësishme, nuk ka problem. Kur'ani lexohet me një melodi e cila është specifike, jo melodi vjershe, as melodi poezie, sepse i mungon Kur'anit peshorja e vargut poetik. Nuk e ka Kur'ani. Peshoren e vargut, nuk e ka. Ndoshta ndonjëherë mes ajeteve mund të ketë ngjashmëri dhe peshore, por kjo nuk është në të gjithë Kur'anin. Ama i gjithë Kur'ani lexohet në melodi ose me melodi. Dhe melodia e Kur'anit është e sankcionuar. Pra nuk mund vi sot në njëri që të nxjerrë një melodi dhe një lloj zgjatimi apo një lloj mbajtje, fryme apo forme që s'ekziston. Patjetër duhet i përmbahet melodive me transmetim. Kështu që për ta mbyllë këtë diskutim, Kur'ani lexohet me një melodi specifike të mirë orientuar, të mirë sankcionuar. Kështu që kemi në Kur'an rregulla që kanë të bëjnë me zgjatjet, që quhen mudud, kemi rregulla që kanë të bëjnë me nunin dhe tenuinin, kemi rregulla që kanë të bëjnë me mimin, kemi rregulla që kanë të bëjnë me han, kemi rregulla që kanë të bëjnë me venddaljet e shkronjave. Të gjitha këto studiohen dhe merren, domethënë të përcaktuara dhe nuk mund të ketë në zgjatim apo në një formë apo në një mbajtje
model shqiptar të kënimit të Kuranit, për shembull, apo model afrikan. Kurani këndohet gjithandej njësoj. Këndohet gjithandej njësoj dhe nuk ka lidhje me traditat apo me kulturat e popujve. Kështu që kjo është përgjigja dhe Allahu e din më së miri. Më ndodh shpesh që kur dëgjoj ezanin edhe për lotem. Zakonisht kjo ndodh me njerëzit që janë të rinj në Islam, që kur dëgjojnë Kur'anin ose kur dëgjojnë ezanin, mallëngjehen edhe për lotën. Dhe kjo është një shenjë një pastrimi që Zoti ju jep këtyre njerëzve nga gjunahet dhe mëkatet, apo një lloj pastrimi nga të këqijat që mund të jenë trupin e tyre, cilat ose cilët kur dëgjojnë ezanin muhammedije nuk e durojnë dot e si pasojë paraqesin tek njeriu simptoma të tilla siç është përlotja e pakuptimit dhe pa arsye. Po kjo është shenjë pastrimi, sidoqoftë puna, dhe nuk ka asgjë për të shqetësuar. Cila është më e mirë kur ulemi në sejdë, të ulemi me duar apo me gjunjë? Kjo është çështje shumë e lirë në diskutim. Ka për dietarëve që thonë me dur, po thonë s'ka problem nëse ti ulesh me gjunjë, nëse e ketë nevojshme, dhe ka për aty që thonë duhet ulesh me gjunjë, po s'ka problem nëse ulesh me dur, nëse është e nevojshme, dhe ka për aty që thonë duhet me dur dhe s'bën me gjunjë, edhe nëse është e nevojshme, dhe ka për aty që thonë duhet me gjunjë dhe s'bën me dur, edhe nëse është e nevojshme. Po më e sakta është ulja me dur dhe lejohet me gjunjë nëse njeriu ka të nevojshme, për shkak të moshës, për shkak të mbipeshës, për shkak nuk ka asnjë lloj problemi. Pra bjerë me dur përpara edhe gjunjët mrapa. Po nëse për shkak të arresës, për shkak të moshës, për shkak të peshës i ul gjunjët përpara, nuk ka asnjë lloj problemi. Sepse është çështje mëdhëbesh, çështje mendimesh, përdesë ka disa mendime. Po hadithi është i qartë. Thotë kur të bini në sejdë, mos u ulni siç ulet deveja, po vendosni durët përpara gjunjëve. Vendosni durët përpara gjunjëve. Pra hadithi e kanë ta këtë çështje. Po mirë, pse ka mendime të ndryshme dhe ka mëdhëbe të ndryshme? Kjo është një çështje që ka 1400 vjet. Është e hapur. Dhe nuk mund vim ne sot mas 1400 vjetësh të themi just ta mbyllim këtë meselë. S'mbyllet meseleja përderisa është prej 1400 vjetësh e hapur. Kjo pyetje. Kur jepet selamin nga xhamati, mbasi jep imamin krahun e djathtë, apo mbasi mbaron imami thot nga të dyja krahët. Edhe për këtë ka dy interpretime. Më e saktë është kur mbaron imami, në të dyja krahët fillon xhamati. Selamun alejkum wa rahmatullah. Selamun. Argumenti ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe kur të japi selam imami, jipni dhe ju selam. Dhe kur ka dhënë selam imami? Kur ka mbaruar selamin, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, këtu quhet që imami ka mbaruar. Dhe kemi një mendim tjetër që thotë jo, kur imami t'japin krahun e djathtë, xhamati jep krahun e djathtë. Kur imami jep krahun e majt, xhamati pastaj jep krahun e majt. Argumenti, kanë thënë hadithi, ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur t'japi selam imami jep një selam. Dhe imami kur ka dhënë krahun e djathtë, ka thënë assalamu alaikum wa rahmatullah, ka dhënë selam apo jo? Ka dhënë selam. Këta kanë thënë e ka dhënë selamin dhe ne japim selam. Argumenti i këtyre dytëve për këtë që kanë thënë sepse imami mund t'japi selam edhe me ikra. Imami në namaz mund të thotë assalamu alaikum ose assalamu alaikum wa rahmatullah dhe çohet ikën. Ka dhënë selam imami apo jo? Kush tha jo? Ka dhënë quhet. Nëse jep me ikra quhet. Dhe kjo është një çështje për cilën s'ka diskutim. Se mos na bini ju dietarët këtu në xhami në diskutim.
Dietarët e Islamit të gjitha mëdhëbeve kanë rënë dakord që selamin në një krah të prej namazit. Selami në një krah të nxjerr nga namazi. Të gjithë dietarët e Islamit. Përveç ndoshta nuk e di këtu kanë mendim të dytë apo jo. Po 14 shekuj është ky muhabet. 15 shekuj që ka Islami, mbi sipërfaqen e tokës, është ky muhabet. Selami nga i krah të prej namazit. Kështu që edhe mendimi i dytë që thotë kur jep me ikra, jep dhe xhamati është mendim i fortë, pa nuk është mendim jo i fortë, megjithëse unë për vete jam me mendimin që kur jep selamin përfundimisht, fillon xhamati selamin e tij përfundimisht. Pra assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, edhe xhamati fillon assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah.